Mirëmëngjes në studio dhe na është bashkuar Luciano Bardi. Mirëmëngjes doktor dhe mirësevgjës. Mirësi u gjeta. Tani kemi një debat në që fillim para se të nisë emisioni. Qepa, preshi, hudra, ne i ham rënjët apo çaj i ham këtyre domos. Se kuptoj, domos. Çfarë lloj bime është domos? Tani, me qenë se edhe ju e thate, fillimisht në t'i urojmë mirë shqiptarët, gëzuar festat, edhe sa më shumë pare që i lumturi dhe mirë kuptim, tani nuk është se ne i hamë vetëm rënjët këtyre produkteve. Si fillimisht tani si pak nga prasa. Kjo vjen nga familje Allium Porum. Allium Porum ose quhet latinisht. Tani këto brenda kanë sulfat, kanë mbetje të sulfatit ose kanë sulfur. Dhe tani sulfuri për çfarë shërben? Dhe kryesisht e ka preshi ose prasa. Në piesën e tyre, ose në strukturën e tyre të brendshme, janë disa molekula cilat emërtohen me emrin, mund të themin e KNF-rol, ose izovitexin. KNF-roli për çfarë shërben? Në 2021-in, në Universitetin e Cambridge-it, u hodh një studim që KNF-roli është pothuaj se një molekul shumë e rëndësishme që mbron enët e gjakut. Ma adje, KNF-roli merte pieset e në reduktimin e Alzheimerit. Pra, një molekul që mund të quajmë polifenol, polios do të thotë shumë, ndërsa fenol do të thotë diçka me ngjyrë. Diçka fenolike, sepse këto produkte i kanë, mund të themi, në perimet, u konstatua se kjo molekul, që është KNF-roli, mbron aterosklerozën, ose mbron pacientën nga ateroskleroza, por ka dhe një tjetër, e cila quhet diferulmetani. Diferulmetani është përsëri një, deri diku një enzim, që vendos në punë fazat oksiduse të mërqisë. Pra, mbron mërqin, kryesisht nga efekte toksikuse të saj. Marim një medikament? Ose jemi në efektin e një medikamente? Kryesisht aty shkon pjesa e diferulmetanit, ose një molekul tjetër, cila quhet alium sulfoksid. Përsëri qepa ka sulfat. Dhe të gjitha këto produkte... Unë betat e poriumi. Alium porum, latinisht do të thot pras. Do të thot presh. Prandaj në italisht i thonë pori, ndërsa në shkodranisht i thonë puri. Më vjen nga... Po, nga latinisht, edhe alium sativum, është një taj që i thonë finokut, alium sativum. Gjitha këto që më the për preshin, duhet me hongër, as duhet me hongër, se më fund fare më duke së kërë e mjullë e keqë. Jo, duhet në grëmë për tjetër, por të gjitha këto, në 100 gram pras, ka rreth 83 gram uj dhe 1.5 gram protein. Dhe janë molekule që unë po flasë, pra alium sulfoksid, përmban lerucetin, eskuletin, këto janë shumë të rëndësishme, këto mbrojnë enet e gjakut nga ateroskleroza. Madje ky KNF-roli që unë përmenda mbron pacientin nga Alzheimeri. Në trurin ton, sot është mësuar se deri pak vitesh, deri diku mbretëria e zorëve të holla, quhet si mbretëria e fshehtë, sepse deri dje, deri pak kohësh, ne dinim se informacionet e trurit mereshin kryesisht vetëm nga pjesa e trurit, ndërkohë sot nuk është ashtu. Sot janë komunikimet nga të dyja anët. Është komunikimi dhe nga mikrobioma. Tani, edhe herë, rreziku i Alzheimerit është një nga gjërat kryesore. Në qoftë se unë kam në gjë frikë, nuk kam vdekjen, kam këtë demencën. Apo jo, koleg? Jo, as ti e. Unë kam frikë. Dhe ti, kur të vjen dikush si puna ime, që është mrejë, ti thua hapresh? Jo, nuk është ashtu. Pra, konsumohen produkte cilat kam përmbajtje të lartë të glicinës. Glicina është aminoacid shumë i rëndësishëm i cili suporton funksionin e probiotikve që mikrobioma e zorë sol të suportoj mjaft mirë zonat për kacet të trurit me neurotransmetus, me aminoacid e pra të forcoj neuronet, sepse fuqizimi neuroneve, fuqizimi neurotransmetusve ose i lidhjeve të korteksit cerebral që është lëvorje trurit për forcojt nga mikrobioma. Dhe përsërit e pjesa e prasës. Pra prasa ka një molekul, kras ka KNF-rolit, madje forcon edhe sintezën e proteinave. Jo vetëm këto, por edhe produktet e tira, cilat vin nga familje Allium, forcojnë kryesisht sintezën e proteinave, mbrojnë mitokondrin. Mitokondria është bërthama kryesore, e cila bën pjesën e prodhimit të ATP-s, bën pjesën e prodhimit të adenozin trifosfatit. Madje prasa ka përsëri një molekul tjetër, e cila është shumë e rëndësishme, quhet luleolin ose acidi levulin. Mund të e quajmë levulin. Kjo levulina mbron neuronet në regionin... Stëndirë do të më bërë. Jo, unë nga pyetjen që kishim edhe ne dilemën, është tek familja e bishtajorëve apo e barishtoreve? Do më thënë, kjo është e familje e bishtajorëve, sepse deri diku ajo ka rënjë po shtokës edhe futet deri diku si bishtajore. Dhe madje dhe qime cilat ndodhen të pjesa e si përfaqës prasës janë shumë të rëndësishme, ashtu si që janë filizat e brokolit. Këto madje përdoren dhe si terapi. Kancerogjeni, që është filizat e brokolit, sot
janë duke, pra ka studime cilat të përdoren si inidol trikarbinol, si medikament suportus, për të përforcuar mekanizmat e sistemit imunitar. Praktikisht si përdoren? Filizat e brokolit meren dhe konsumohen si qian, ose mund konsumohet lëngu i til, mund të bësh në blender, por jo të zirë. Pra lëngu i til në formë në një smoothie, në formë në një koktej. Po, ky pushi i preshit? Edhe i prasës mund të zihet pak ose mund të përdoret përsi dhe i në blender. Por të gjitha këto produkte duhet mos harojmë diçka që duhet jenë dhe organike. Pra, qofse ne duam që të përdorim një produkt të tillë, ai mund të ajroset apo mund të spërkatet me lëndë toksike ose me lëndë cilat janë dëmshme për organizmin tonë dhe ne presim shërim. Po prapë, se i pushi kur e lan ti duhet t'iki. Jo, ai po them ato shimet. Ato shimet janë të papastra, janë si rënjë. Pra që shka brokoli, filizat, ashtu ka dhe prasa, ashtu ka... A ti thu rënjët ato të verdhët? Ato të voglat, të pjesa e fundit, janë disa shimet vogla. Ato kanë shumë... Janë këto, apo jo? E vërtet. Të që pëshojnë? Ato janë në fillim, bravo. Ato janë në fillim, ato kanë shumë polifenol. Kanë shumë antioksidante. Ato duhen zjerë, duhet. Ato duhen marë dhe duhet konsumuar. Të zjera apo të blender? Pra, konsumojnë në të dy aspektet edhe të zjera, cilat nuk duhet në kalojnë më shumë se një temperatur 70-80 grad, dhe jo që të vlojë 3-4 orë, ndërsa në blender janë me efektive. Ke provu në erdhe? Pa tjetër. Pjet? Po pjet. Ku pjet e? Si s'pjet. Do të edhe të pashtë? Do këtë shiet të hidhur, më besoj onë. Është deri diku si shia e finokut, e lëngut finokut. Do më thënë, finok, finokun edhe ju gjithni. Jo, me përdorë salat, po këshu për ta... Si në blender, ujti mund konsumohet. Ose asparagu si njëta që... Se asparagu në vej me uj me limon, kërë dumë të shërojmë? Tani, në qoftë se një bim, ose një, deri diku një zarzavate, zihet apo kalon në zirje në gjellë 3-4 orë. Me arginarë. Do më thënë, edhe këto zihen, nuk mos të ngatrojmë. Pra, edhe këto zihen konsumohen edhe krudo, por efekti më të lartë antioksidantëve sepse denatyrohen. E kanë kërësisht krudo. Edhe zora jonë, mikrobioma jonë, kotë nuk është 8 meter. Do me thënë, ti thuj që preshin ne ta konsiderojmë një të tërin. Do me mos ta qërojmë ta hedhim atë pjesën. Së të pjesë të rënjëve i kemi hedhë me tonelata. Po tani, shumë gjërat cilat edhe filizat e brokolit, shumë njerës nuk mund t'i përdorin ose nuk e dinin efektivitetin e tyre. Ndërkohë që ato përmbajnë veti shumë të lartat sulforafanit, inidol trikarbinolit, që këtu janë molekula që direkt ndërhyjnë në pjesën e vdekjes qelizore ose në apoptazë, në vdekjen e kontrolluar qelizës, dhe përforcojnë mekanizmat e receptorëve të qelizës. Po të pijun këto, rrezikun e Alzheimerit e ul, apo... Sigurisht e redukton. Sigurisht me pjesën e ngushëlljes. Aty ku mblihet balta, ajo duhet la mirë dhe ajo duhet pidhëm. Dhe ky është studim, nuk kusht se po e them, madje ka studime, qysh e thash, në pjesën e Universitetit të Cambridge-it, që u bë një studim për brokolin, që mund të jetë si medikament suportus me emrin sulforafan ose inidol trikarbinol. Madje ka dhe suplementi mjekësore, cila quhen brokolin. Por, a kemi një dos të caktuar për shumë mu sa duhet tjetë konsumimi? Zëm, edhe këtu pacientët cilët kanë, me shenë se më pyëtët, pacientët cilët kanë ngurë në veshka, sepse këto kanë dhe pak përmbajtit e lartë o kësalatëve, e kanë pak duhet ke një dos të caktuar jo më shumë se 200 gram ose 250 gram, pra pacientët cilët kanë ngurë në veshka ose kanë indikacion apo predispozit për të formuar gurë në veshka. Pacientët cilët kanë gurë në tëmbë, që kanë centimetrik, sepse falë oksalateve tyra, ndikojnë funksionin e filtrit të veshkës, por dhe në pjesën e fshikës tëmbëtit. Pra, duhet të ketë një dozë nga 200 gram, 250 gram tek njerëzit, të cilët kanë indikacion, ose që kanë gurë në veshka, ose në vezikullën biliare, që është fshikës tëmbëtit. Të më pik të Po tjetër që ka përmirësim, pra nuk kurse këto rënjët pjenë sot dhe pas të pjenë motë, ndishën si pasin periudet saktuar dheri duku kohore, së pashku me pjesën e ushimit, me pjesën e një planit për saktuar ushimor, nuk kurse ne themi po të pim këto dhe nga nga tjetër, po të hamë sanduqe dhe suflajqe. E zdojtë me javrë ato? Po tani është si kur të themi ne, pra në që ose ne këtu bëjmë një biset bugur dhe nga nga tjetër, nuk flasim kështu, është që për qëfar e folëm këtë bisedë, ose për qëfar e folëm të temë, kështu është, sepse po të hash kështu, edhe nga nga tjetër, ti po masakron trupin tëndi bje, më thëmë po i binjen trupin tëndë. Ti nuk ishe vegetarian, the? Jo. Kjo nuk quhet masakrimi trupin tëndë, s'ka lidhe?
Çfarë aspekti që do të mos e kemi? Ku e diu ndonë? Jo, absolutisht nuk jam. Nga shumë biseda kanë filluar ndjen faqe amish prandaj. Jo, absolutisht. Mishi është produkt shumë i rëndësishëm. Domethënë nuk nuk ka lidhje me mishin. Mishi është produkt i vetëm që tani mund të përmbajë. Ti thua që nuk duhet më hangur junk food. E vërtet, do të thënë fast food, ushqimet e shpejta janë, sepse kanë frekuencë të ulur energjetike. Një ushqim fast foodi nuk ka energji aspak, është ushqim i vdekur. A, do të thënë, mbi gjë ka frekuencë, vibracion, çdo ushqim, biseda që ne po bëjmë këtu, ka një vibracion energjetik. Dhe nga kjo dridhet mitokondria jon. Trupi jon është gjithnjë në kohë të vazhdueshme, në sekondat e sekondave, bën sintezë proteinash. Trupi jon nuk është ai që ishte para një minute. Ndërkohë që ti ke një fast food, marim ushqim të vdekur, qeliza jo nuk dridhet, mitokondria nuk dridhen, funksionet e enzimave nuk funksionojnë siç duhet, pH i stomakut nuk vendoset në optimumin e tij, enzimat e pankreasit nuk dërgohen, përsëri mëlçia dërgon acid biliar, domethënë është një orkestër. Trupin tonë mund ta imagjinojmë si një orkestër, që nëse si japim komandën e dur, pas disa kohësh na manifestohet me smundje, me ares, me dhimbje të artikulacioneve, me dhimbje muskuloskeletike, deri diku me ares që janë fazat në një moshë saktuar demencës. Ama, kënaqësi të japin, a? Kënaqësi që mund të ta japë junk food-i. Ama. S'ta je, për shembull, një pjatë brokoli, po them unë, a? Kënaqësi e momentit, do të jep një adrenalin. Është një gjë që është urryeshme, do të thonë, unë sa herë kam brokoli përpara, i ha, nuk është se nuk i ha, po. Po jo me qef. Do të thonë, kam brokoli, nuk e di pse më kujtohet kolegu. Kolegu, kemi mbetur ende tek diskutimi nëse presh që është bishtajore apo barishtore. Kolegu, ta që është barishtore. Kam, kam daluar, është, e ka të daluar sot flasi, edhe kam masë në sigurisë të doktor Berishës, kush bën poza më të bukra. Okej. Okay, kjo është masa e sigurisë. Do lirojmë sot. Gjithës e si ne përmëndëm demencën, por një rol të, të rëndësishëm kishte dhe në zemër, dhe në zorën që ne përmëndëm pak. Atër dhe në zorë ka një bakteri cili quhet Akkermensia mucinofilia. Para disa ditësh, ndërkoj që trupi janë vërtet. Jo, unë me tabelën e Mendelejevit kam qenë, e mbaja mendë, nuk kam qenë, por ka shumë koncepte kimike sa më ke dhënë sot, do më thënë jam... Është diçka se paradis, më falë që ndërpreva fjallën, më falë juve, do më... Trupi janë është 57% i formuar nga bakterjet. Dhe ndërkohë që kjo ishte bërë 57% ka bakteri, mikrobioma jonë, do më thënë bakterit e mikrobiomës, edhe kolegu mund të adimi aftë mirë. 57%, do më thënë janë studime shkencore, cilat kanë arritur në një, a e zëmë, nuk ka sot studime shkencore, cilat aprovojnë për një numër të saktuar neuroneve në tru, sepse janë shumë. Do më thënë thonë, trilion, trilion, triliard, nuk jepë një numër, 200, 300, pra nuk ka numër efikas. Ndërsa, trupi jonë, më shumë mikrobioma jon është e përbërë nga bakterjet, edhe këto bakterjet kanë memorie. Këto provojnë vitaminën K dhe B, duke filluar që nga tiamina deri tek kobalamina. Tu jemi të presja apo të brokoli? Këtu jemi të tek mikrobioma që kjo mikrobiom forcohet nga këto bishtajore. E kam fjalën tek ajo që po u thoja pak më parë që trupi jon 57% ka bakterje. Tha që nuk është bishtajore presja. Bishtajore është bizelia, fasulia, kështu thoshte ky. Mund të na japësh një sqarim sipas versionit tënd për këtë pjesë? Okej, okay, mos fal. Është diçka e tillë, është diçka e tillë që e them duke qenë se ne jemi të përbërë nga 57% bakter, edhe 43% qeliza, do thotë që edhe këto bakteret kanë një memorie. Madje vitaminat B, vitaminat K prodhojnë kryesisht nga disa acide, të cilat ne i quajmë acid butirik, valerik, kaprolik ose acidi kryesisht propionik. Pra këto baktere, të cilat fuqizohen nga mikrobioma, prodhojnë vitamina. Dhe këto vitamina e zëmë hormoni melatoninës. Që ose nuk ka triptofan, nuk prodhojë do të pjesa e melatoninës, pjesa hormonit gjumit, triptofani nga vjen, nga glutamina që vjen përsëri nga këto produkte, që përmbajnë sulfur, nga pjesa e brokolit, nga pjesa e lule lakrës, nga pjesa e produkteve që kanë përmbajtje të lartë sulfurit, ose të antioksidantve. Që ose të kujtohet. E shikon e kolegë sa nevoj ke për mua që të të përkthej, se do me thënë, do të thyje këtë regjimin. Do me fole. Fola, fola, fola. Qa nuk pëlqeu në gjithë? Më pëlqeu gjithë shka. Do me thënë, do me thënë. Po të ledzosh, gjithandej, të gjitha që të thatë janë të shkruara. Dhe kështu janë. Po bra. Kështu janë. Po të ku është problem? Ska si problem. Pse do të pse fole? Po fole, Allah, se nuk u rika në... Po që njerë... Nuk u rika më rëbur. Por... Por... 57% duke një qikë shumë. Bakteri. Bakteri. Duke një qikë shumë. Këto
do t'u dërgoj unë me një... Jo, të shkruaj, unë t'u dërgoj një tjetër që është më pak, ose sa 57, do më thënë... Hajde, dhe sjaroni, jo, dy, jo, ideja është kjo, ne jemi 70% ujë mesatarisht, pastaj fillon edhe bie, do më thënë, përqindja ose më sakt. Pse, ujë nuk ka bakterie, ujë për uërti, ujë për bërbone... janë të rritur, 78 është kolegu se spi alkohol pi vetëm ujë. Dhe të gjitha, shiko, të gjitha ato që thua, do më thënë, ke parasysh, unë kam qenë student dhe, me thënë drejten, kemi pas pedagog që donin këtë tip dje. Nuk është dje e... Manualit. Jo, do më thënë, të gjitha gjërat që lexohen janë të riproduar në mënyrë besnike. Pra, edhe në librat, këto thua, këto që thua ti, edhe në Google, edhe ku në... Ku problemi tani? Problemi është kjo që po jep më shumë informacion në njësinë e kohës se sa na duhet. Kapim vetëm një gjë. Ti vën dyshim inteligjencën time, jam i përgatitur për ta marrë këtë fare. Ti nuk e kap fare, ti gjitha këto që ta Luciano për ty janë ajër. Vetëm janë si sanskritisht, di ti sanskritisht. Ose aramaikisht. Do të thonë her pas herë jam detyruar të pranoj ofezat se natyrë, po vazhdo. E kemi lënë tek Jo, jo, shiko, le të e di çfarë le të jemi më do thosha unë më sistematik në kuptimin e asaj që duam të japim një gjë për publikun. Publiku nuk e ka aftësinë që të përthithë këtë lloj informacioni. Pse? Po nuk kanë marrë gjithë miksimin. Po unë po e dëgjoj. Triptofani, hë, ç'është? Fal tutem një minutë, dëgjoj se kam me ty. Publiku është i përgatitur të mbajë gjithë fjalimin e Greta Thunberg? Po. Pse e mban? Atë po absorbon, nuk e di pse. Jemi në rregull, atë e lëm ku jemi. Shiko, atëherë preshi, prasi që ju that, është vërtet një ushqim i nënvlerësuar. Po. Do të thënë personalisht një herë në javë, kur e shoh, do të thënë e blej gjithmonë. Sepse vërtet ja di vlerat. Edhe ne e bëjmë një herë në javë në shtëpi, është sigurt unë sa ha, nuk pëlqen. Po atëherë do të ndryshosh qafje, do ta përsëritësh. Cili është qëllimi i gjithë këtyre, pra çdo gjë që ti ke lexuar, e ke sintetizuar dhe do ta kthesh në formë të vlefshme, praktike. Pra, ti marrim gjërat me radhë. Qëllimi i jetës, do të thënë, i njerëzve është që të jetojnë sa më gjatë dhe të jetojnë sa më shëndetshëm apo jo. Do fillojmë me atë pjesën e jetëgjatësisë. Apo jo, telomeret. Unë jam habitur dhe më ka pëlqyer. Ndërpreva mbaru me preshin të fillon me këtë. Me preshin ende nuk kemi mbaruar punë, se ishte edhe një. Ti kalove te gjatësia. Një mik mjaft i mirë. Ri pak derisa të vim, se kemi edhe qepën. Pra ishim të pjesa e triptofanit që kolegu e tha, triptofani është një aminoacid i cili merret nga këto produkte dhe melatonina, që është hormoni i gjumit, nuk prodhohet dot nëse trupi nuk ka triptofan. Dhe këto produkte që unë i përmenda pak më parë, forcojnë pjesën e mikrobiomës, reduktojnë mundësinë e Alzheimerit, parandalojnë rrezikun e sëmundjeve të zemrës, nëse konsumohet, pothuajse ka një konsumim të caktuar, është produkt i parë, mund ta themi nga zarzavatet, që ka studime që redukton Alzheimerin. Është prasa. Dhe kjo nuk është pamje. Po pra e tham, po është me studim shkencor kjo gjë. Shumë studime të tjera janë vetëm hipoteze, ndërkohë që prasa fal kalciferolit. Muhabeti është domosë. Kjo është pyetja thelbësore që e bëj shumë shpesh edhe me kolegun. Që e zëm se unë vuaj nga kjo frika, që ai e di që unë vuaj nga kjo frika. Domthonë them që sido që të vi fundi. Jo vetëm kaq, po shenjat i ka shfaqur. Okej, kjo është dashakësia e tij e përhershme. Kjo do të thotë që unë tani duhet çasasie duhet haj sa herë në ditë. Pra, do dalim. Kjo është. Të gjallë apo të gatuar? Mjafton të gatuar 2-3 herë në javë. Preshe? Pra, 2-3 herë në javë, s'ka asgjë të keq. Dhe të shtrydhur, besoj, mund ta kombinosh dhe me një perim tjetër. Të konsumuar. Preshin mund ta duroj madje në këtë gjendje që je ti koleg, që ngatron emra gjëra, për mua do të hash vetëm presh çdo ditë. E ka bërë dikush tjetër para me këtë gjë? Qofse nuk donin pra. Ka bërë doktor Arçile Botë. Doktor Arçile ka bërë sepse kujtohet ka jetuar. Ai studionte tek trupi i vet, domethënë gjithë. Sa muaj ka jetuar vetëm duke konsumuar. Vetëm me biskota 2 javë. Jo, me preshin ka jetuar pak më gjatë. Me preshin po. Biskota, si mund të konsumonte doktor Arçile ja biskota? Atëherë doktori donte të bënte një studim. Ai është kënstar i vërtetë, ai e bënte eksperimente. Çështja e raporteve protein, karbohidrate, yndyrna, domethënë jetoi 2 javë biskota, bëri analizat për të parë diçka. Ai e dinte se çfarë shikonte po. Domethënë ai bënte eksperiment në vetë, domethënë tek vetja vet. Po e ka bërë me presh. Nëse kjo futet te doktor Arçile. Tek preshi, tek preshi.
luftonte edhe diabetin. Në javë me hëngër prej. E tipi 2. Do hidhet nana përpjet nga gëzimi se del edhe me fitim në fund fare. Diabeti tipi 2, kancerin kolorektal të zorës së trash. Dhe kockat. Domethënë PSN funksioneve të kockam, ka enferoli që unë përmenda, eskuletina dhe laricitina që janë tre molekula parandalojnë kancerin e zorës së trash, sepse përmban shumë fibra dhe ndërkohë që ndihmon peristaltikën e zorës së trash, që personi mos të ketë mundësi që të preket nga kanceri i zorës së trash. Patjetër që këtu marrin përdorimin e tij në mënyrë të rregullt dhe keq ushqyerjen. Nëse keq ushqehet një person dhe pas konsumon këto produkte nuk ka vlerë as. A mund ta zëvendësoj preshin me qepnjoma? Jo. Jo. Sepse nuk kanë përmbajtje më të ulur të kanjerolit dhe nuk stimulojnë siç duhet monoksigenazë të disa sistemeve në mëlçi. Në të vetmin rast kur preshi i gjallë më pëlqen është kur e bën sallat me ulli dhe me portokall ose limon. Shkon? Shkon. Mua më pëlqen më tepër kështu si gjell me mish me presh, me unë fuz edhe patate, kungull, gjëra, bën një lloj turlie kështu. Sa e shpifur do të jetë. Kush është e shpifur më? Po ti s'merr vesh më burr. Unë s'merr vesh apo ti? Ti s'merr vesh nga gjella me presh. Kupto. Se duket si kështu. Mbas preshit kemi qepën the apo jo? Patjetër, edhe qepa, domethënë pjesa e qepës përmban një produkt shumë të rëndësishëm tjetër. Kjo hyn tek alium sativum, kam një emër tjetër. Dhe qepa përmban përsëri një lëndë tjetër e cila quhet sulfur ose alicin, alinaz, peroksidaz. Këto janë shumë të rëndësishme për efektin e mëlçisë, domethënë pastrojnë mëlçin deri diku. Këto produkte janë më të fuqishme se sa një vitamin C që merret në farmaci. Domethënë drejt e qepa jam tolerant më i madh në botë, madje edhe praktikant, sidomos kur ka grosh dhe turshi. Por ajo. E keni fjalën edhe për bronkitet është shumë efektive, deri diku si një antibiotik natyral, lëngu i qepës. Lëngu i qepës, qofse zihet pak me propolis, pak me pak mjalt, është përkundrejt shumë infeksioneve virale ose bakteriale. Ne kemi të përhershëm. E ke provuar? Do të thënë, unë nuk përdorim antibiotik, jo sinqerisht. Mjalt me qep është antibiotik natyral. Një shije koleg që nuk ta tregoj dot, do më mirë mos e provo, mos e provo. Më mirë dëgjoj mua. Më mirë le, atë që ke shkruar për mua ta lexojmë për ty, se sa të provosh atë. Lexoj, lexoj. Ndroj emrin direkt. Por a ka një kohë për shkakun kur duhet i konsumojmë këto në drek, darkë, se mëngjes, okay, nuk bëhet fjalë. Nuk është se mund të përdoren, ndërsa në mëngjes është koha më e dur ose koha më e përshtatshme. Në mëngjes pas ushqimit, në vaktin e paradites, rreth orës 11 ose 12, mund të vendosim një orbit. Banerm, çfarë orbitim? Mund të vendosim një orbitë dhe nuk po them sasi të mëdhaja. Lëngu i qepës nuk vjen as pak herë me pak mjalt. E po këta që janë hudra. Ajo është stabilizon tensionin. Justifikimi është për të ulur tensionin. Po. Edhe përsëri hudra ka një alinaz tjetër shumë të rëndësishme. Janë disa produkte të cilat edhe ne nëse duam t'i shajmë, e zëm brokoli, përsëri ka erë, boçet e lakrës kanë erë, po vlerat e tyre s'mund t'i hedhim poshtë. Ti ha hudra? Po tjetër shumë. Edhe mu përqen hudrat, me thonë drejtën, po vjen erë shumë. Është diçka e tillë, nëse nuk duhet takosh persona, ta konsumosh një ditë para. Më thuaj një koktej perimesh të shtrydhura që mund ta konsumoj çdo mëngjes. E zëm perimet nuk është se përdoren së bashku, varet qofse ju doni të zjera ose të përgatitura në koktej, e zëm finok, selinoja dhe fije majdanozit. Dhe fije majdanozi. Me finok, selino, fije majdanozit, ti bësh lëng mjes për mjes dhe ti pish. Gjysëm filxhan është super ekstrakt i fuqishëm. Në blender. Domethënë deri diku si një koktej. Po filxhan çaj. Filxhan çaj gjysmë filxhani çaj është mjaft efektive. Nëse aty mund të hidhet pak mjalt, është qershja mbitort. Ashtu ë. Dhe sa vite jet në zgjat konsumimi i tij. Tani ftisni për jetë gjatësinë, se këta kanë hall jetojnë gjatë, ose kanë prona apo gjë. Kjo zgjatet në varësi se si personi ushqehet. Ktu ushqimi është kryesorja, pra sado që toka është varfëruar, pjesa e energjisë që ka ushqimi është shumë e rëndësishme, siç edhe ju e përmendët, ushqimet e deri diku që janë të konservuara, të fast food ose ushqimet të shpejta nuk kanë as pak frekuencë energjetike. Sot pse ushqimet kanë ngjyrë të kuqe, fast foodet? Sepse këto aktivizojnë sistemin serotoninergjik, domethënë serotoninën që ne marrim një kënaqësi përkundrejt atyre ushqimeve. Dhe shkojmë, ne po të kemi këtu një brokol dhe një sufllaqe, ne po të diskutojmë që të zgjidhim sufllaqen. Pra, këtu pjesat e direkt ka lidhje kjo me mikrobiomën dhe a e dini se nga fast foodi reduktohen edhe telomerët? Telomerët janë disa deri diku, ne e di si mund të imagjinojmë. I kishe cilësuar shkopin magjik. Shkopin magjik ose forma që kanë. Qirin magjik. Telomerët ne mund t'i perceptojnë si lidhset e atletes, ku pjesa e lidhses së atletes ose të këpucës në fillim ka një pjesë plastike. Qofse ajo pjesa plastike shpërbëhet, atëherë kjo këtu. Bravo.
Atë ne mund ta konceptojmë si telomer. Këtë këtu. Kjo është telomeri. Kjo është kryesisht funksioni më kryesor i telomerit. Gjithë kjo këtu është telomer. Shiko, ai di çfarë kam unë Luciano me ty, ai di çfarë sepse ti kalon te telomeri pa thënë që është një pjesë e ADN-s. Që do të thotë dhe dikush që do të kuptoj diçka, të lutem dhe më thënë shpjegimin më të thjesht, pra, nuk kam asgjë kundra, të gjitha janë të shkruar si që thot Luciano, i prodhon mënyrë fantastike, por ai që ndjek thot telomeri, po nuk i the që është pjesë ADN-s, e humbet fillin. Pra, telomeri është një pjesë ADN-s, e cila deri diku dhe është pjesa e brendshme e kromozomeve, që kromozomet deri diku janë në shkronjiksi, dhe në skajnë e tyre, ndodhet një enzim i cili quhet telomeraz, pra është pjesa e ADN-s. Që ADN-ja ndodhet në bërthamën e qelizës. Kjo ADN-ja ka informacionin qelizor, si do ham, kur do vishemi, kur do shkojmë në punë, kur do flem, si do ta bëjmë këtë ushtrim, pra ban informacionin genetik që e transmeton dhe tek pasardhës si përkatës. Por në skajnë e këtyre telomerëve ndodhet një enzim që deri në rreth viteve 2015 nuk dihi. Dhe kjo quhet telomeraz. Dhe telomeraza kur shkurtohen telomerët, ajo deri diku suporton që ajo mos të shkurtohet. Si bëhet kjo? Studime janë bërë shumë, edhe studimi vetëm që bën të mundur zmadhimin ose nuk lejon reduktimin e telomerëve është agjërim i vazhdueshëm. Agjërim i vazhdueshëm. Po. Tash i po ndryhur një sekond vetëm sepse çfarë ndodh. Për publikun kjo është shumë e qartë. Do të që qëllon ai profesor gjenetike dhe thotë ai sekonda shi thotë më sqaron çik më shumë. Koleg, jetgjatësia varet nga besnikëria e prodhimit të qelizave si që janë. Pra, ti e di që qelizat ndahen, ndarja mitotike, meotike, vetëm qelizat seksuale. Bërë me fjallë që... Nësë kemi bërë asë një gjë, asë një gjë. Tani, nëse nëna i ngjan bijës 100%, qeliza bi i ngjan qelizës 100%, njëriu, do më thënë, organizme do jetonte pa funksisht. Por çfarë ndodhë? Ndodhin gabime në riprodhim, sepse në momenti që janë lëvizje, për të bërë, po ta krahasoj, për të bërë një fragment duhen 100 tulla. Kur nuk vin 100, janë vin 98, ajo punën e bën, sepse janë 98 tulla, po dy mungojnë, qeliza bi është 2% nuk i ngjan nënës. Dhe pas çdo riprodhimi, kjo përqindje bie po. Mund të ndodhë që qelizat humbasin funksionin, reduktojnë funksionin, por mund të ndodhë që në vend tullave marrin tjegulla dhe janë qelizat kanceroze që janë atipike etj etj. Telomeraza, kjo enzim ç'a bën? Siguron që fragmentet e ADN-s të riprodhohen në mënyrë sa më besnike, që qeliza mëm të ngjajë sa më shumë qelizës bia nënës në mënyrë që funksioni i së tërës të vazhdojë. Kjo është pjesa që mungon ke shpjegimi, jo se nuk e di Luciano, po nxitohet, nxitohet. Unë kemi Luciano, do më ti këtë pjesën që e shpjegova. E shpjegova për profesorin tim të gjenetikës. Unë prapë se kuptova. Do ta shpjegoj ndryshe ty, me presh dhe me bishtajore. Jo, se ti kështu. Jo, domethënë, po. Dhe pjesën e telomerazës që e bënte që të prodhë gjithë intermezot e këtij nuk të ngrejnë nervat, siç më ngrejnë mua. Po jo, po janë të vërteta. Jo, janë të vërteta dhe për efektin e kohës e bëri më të shpjegueshme, bëri më të qartë. Hajde. Ishte me të vërtetë një shpjegim i dur, edhe pjesa e telomerazës përsëri, mund ta themi ne, aktivizohet nga pjesa e gjerimit, sepse këto stimulojnë pjesën. Tani sa po na the që duhet ham. Tani na thuaj që s'duhet. Pra duhet ham. Me kriter dhe këto aktivizojnë telomerazën sepse trupi në ato momente pson një alarm. Agjerim çfarë? Agjerim për shembull. Agjerim intermittent fasting, do të thotë agjerim i vazhdueshëm. Pra jo persona që ose qëndrojnë. Do të thonë nëse 15 orë pa ushqim dhe pastaj pas 15 orësh i fusin bugaçe, hamburger, suflaçe, kjo nuk është agjerim. Tani bugaçe, hamburger, do të tani po shkojnë në Kosovë në një shumë... E kam fjallën kur personi agjeron dhe më pas agjeron sepse do që ti suportoj këto orë edhe më pas aty në tryez ullet dhe ha shumë apo konsumon ushqime cilat nuk janë... Tani, më thuja kerit pak, agjerimi është absolut, pra në qovë se unë mbyll të ngrënën në orën 15 të drekës, duhet ha në orën 15. Jo, jo, s'po themi as pak shtu. Agjerimi ka një orë biologjike, organi ka një orë biologjike. Dhe ne e themi për një agjerim 14 deri në 16 orë. Sepse kur mbushen kryesisht 14 deri në 16 orë, qeliza kryesisht. Kto 14 orë duhet më hongër fare? Jo. Në mandarinë ne gjë kështu sa bëra. Kur është agjerim nuk konsumohet sepse çdo produkt provokon insulinën, pra provokon rritjen e një deri tiku. Mandarinë kështu e quaj agjerim apo? E prish ti. Agjerim. Po ujë. Asoj nuk lejohet kur është agjerim, është agjerim. Koleg, tash o do jetojmë gjatë, o do jetojmë mirë, o do bëjmë qef. Mirë që përim pa ngrënë dhe pa pirë ujë?
Po, agjerimi i tillë është, kur bëhej agjerimi, si jetoni njerëzit në kohën e parashme? A kishte, ne nuk vojmë sot nga varfëria, ne sot vojmë sepse kemi ushimin një buton larg. Edhe sot nuk është rritur jetësia. Uji nuk është ushqim. Jo, nuk është ushqim, po përsëri provokon insulinën. Çdo produkt, edhe pjesa e një perceptimi që unë do ha ushqim provokon insulinën. Edhe perceptimi ose mendimi që unë do ha, provokon insulinën. Po aty tremenia gjithkohës. Pra ti pasi diabet. Që kam? Deri tani ishim ndaluam të Alzheimerin, mos më shto dhe diabetin, domthonë. Se janë shumë, domthonë. Po, mbaj mendin një kohë të kushin. Unë e ndërpres, ujë nuk pi kur fle gjumë, po sa fle gjumë orë njeriu, 7 orë, 8 orë, jashtë? Shiko, varet, kolega shëkshëllushme që fëmijet fle 9 orë, 3, 8, pastaj me moshën shkon dhe 7. Dhe më ti agjeron kështu si sot u qanë? Jo. Jo. Jo, sepse unë nuk do t'jetoj e gjatë. Kolegu tha që jetë gjatësia shkon dhe në 150 vite. Shkon. Shkon. Ka shumë popuj cilët jetojnë e zhvite. Kjo pëse ndodhë, valë? Nga që mbajnë të ritmin në të shyërit, apo? Këtu lidhet edhe me pjesa e meditimeve, sepse që përse një person duhet të trajtojt, duhet të trajtojt nga pjesa e nga pjesa specifike deri diku dhe shpirtrore, sepse trupi, organet nuk funksionojnë që ose tek ai person nuk krijon një energji të duhur shpirtrore. Pra në që ose ne trajtojmë të një pacient vetëm sheqerin, i kemi japur dhe 700 gjëra të tjera. Trupi trajtohet gjithë përfshirës. Nuk trajtohet vetëm pankreasja, po diabeti. Sheqeri është vetëm alarmi që ty po t'jep trupi që me mua ka diçka që nuk shkon. Dhe do trajtohet psikologjia, jo vetëm psikologjia, po dhe psikofiziologjia, këto janë disa terma, qeliza e ti. Qeliza e ti është deri diku e mërzitur. Kjo duhet trajtuar hipertensioni, diabeti, këto janë çrregullime të cilat trupi parashtrojnë që jam i mërzitur me pjesën e jetesës tënde. Këto përfshijnë traumat, jeta sociale. Kanë shumë aspekte dhe trupi trajtohet gjithë përfshirës. Jo vetëm ndaj veten, si ta marrin veten meditimin si për shembull. Domethënë duhet trajtohet edhe nga aspekti shpirtëror. Pra, është shumë i rëndësishëm dhe sepse ai dini se në shumë shtete psikologu quhet mjeku i familjes. Ne ndërkohë që nuk e kemi këtë kulturë. Psikologu quhet mjeku i familjes, dhe ndërkohë që ne nuk e kemi atë kulturë që të shkojmë te një psikolog, sepse ne na marrin për të çmendur. Qofse ne bisedojmë me një person, me një shok, me një mik, dhe duke i thënë gjatë bisedës, unë shkoj te psikologu, ne merrem deri diku si persona të cilët kemi probleme. Pse shkon te psikologu ti? Patjetër që po. Ëh. Shkon du. Ka raste të cilat shkoj. Shumë mirë. Psikologu shkon. Jo, kot më ka gjithmonë shkon mendja domethënë, po sigurt psikologu vetë njerëj është apo jo? Po sigurt të ketë nevojë ai për psikolog. Patjetër, edhe psikologët kanë gjithmonë nevojë për psikolog. Edhe psikiatri ka nevojë. Po ai psikologu ku shkon ky? Ka nevojë? Pyet Neli Demin. Po e kam pyet Nelin dhe më ka thënë që a bën me neshë voleybolli më mirë? E ka lënë, i ka bërë skip. Luqan, faleminderit shumë. Ju lutem. Faleminderit. Unë mundova të kuptoj maksimumin e gjërave pavarësisht nga depret e pa edukuara të dikujt. Jo, nuk janë të pa edukuara. Pa edukuar më ndaj me tash dikujt këtu në studio. Shiko, ka një gjë, është bërë një studim. Mund t'ja unisë edhe. Tu ma hidhni ju të dy, jo, thonë është bërë një studim, as emër studimi, as emër shkencëtari, as gjë. Të njëjtat gjëra, jo sumi mbi agjerimin fasting. Ju shinor jo sumi, ka marrë çmimin Nobel dhe tani ka ndruar jetë. Osumi? Sa vjeç diq? Moshën aktuale nuk e di, ka qenë japonez dhe ka marrë çmimin për pjesën e agjerimit të vazhdueshëm ku e quajtë në çmendur dhe pas vdekjes së tij u titullua me Nobel. Doktor, ju mbani fasting apo jo? Po. Sa orësh? Rreth 12-13 orë. 13 orë. Kryesisht kur është fundjava, jo. Kur është fundjava, maksimum 10 diela. Ato 12-13 orë aktiv. Po të kam parë që këto kohë dhe ke udhëtuar shumë. Si a bën? Kur është fundjava një ditë, 24 orë dita, ndërkohë që tani dita është shumë e vogël. Vete ora 5, ora 6. Është mbrojmë një. Është bërë një studim dhe, se është, shikoj, gjitha midis nesh, është qështje komunikimi, nuk është qështje djesh. Në darë, në darë, zakonisht, mas dite, në darë, ka dhe momente qiftëzimi. Pa, tjetër që ka. Pa, pjetuj mrapa. Po. S'pjuj? Tani, një të djele, një të shtune? Si një djele një shtune? Po të hanë, martë, më kur, të të janë ditë, unë ne po themi për fasting, unë fasting, unë e mbaj kryesisht kur është fund javë. Ose është unë, ose djeli, nuk e bëj ditë për ditë. Edhe duhet të bëjnë dhe persona të shëndetshëm, jo persona të cilët... Me qetësove, po folë mërë burëse. Për pare se dalë të studimi, me cili duhet të mbyllë pjesën të qiftëzimi deri të premten, qëtu në djeli pushim. Apo jo, vetëm qëtu në djeli edhe pjesët tjetë pushim. Se të nga tra... Po, shimu punën të... E kam unë patronaj, a i kotë bëna shu, të kun falit gjithmonë. Ideja është kjo që, atere, këto
ti quajm këshilla, rekomandime, domethënë këto që ti bën. I ke ke një kanal komunikimi, si më thën, me njerëz. Ku jep këtë shërbim? Sa kjo është një shërbim pra. Në rrjete sociale doktori është shumë i ndërtuar dhe për tema, domethënë po takohesh me njerëz, me pacient, me siguri. Jo, kam klinik, po nuk i jap këto në patjetër se për këto i bën një person i shëndetshëm, nuk është se i bën një person që ka çrregullime masive në trupin e tij, hipertension, diabet, çrregullim funksioni të veshkave. Jo, ideja është që kjo është profesioni yt apo jo? Po. Dhe me këtë profesion ti jeton, që do të thotë ti i monetizon këto dije apo ti bën diçka tjetër që të paguajnë për atë punë, pra është puna jote, kjo pjesa e përcjellës këtë informacion? Kjo është puna ime, sepse ky është misioni im që un kam në këtë jetë. Nuk është profesion, profesioni materializohet, ndërsa misioni po pra, këtë nuk materializohet. Do të thënë thjesht je për të përhapur, për të divulguar dije i bie më tepër se sa. Okej. Okay. Është bërë studim. Kolegë, këto gjëra që di Luciano mund, kur them mund, po, Zotin Osumi, Luciano, nobelistin e japonez, tu i dhe ti emrin e shkencëtarit që ka bërë studim. Atëre, mos gaboj është Zhvarc, si mbiemër, po do të gjithë emrin. Zhvarc. Do të gjithë emrin. Thot, Edwin Zhvarc? Thot, njerëziton kanë më shumë tendencë të kuptojnë dhe të besojnë personat që kanë flok, se sa ata që... Që do të thot, nëse kam zili i gjë, o Luciano, ato flokët. Ça të bëj unë tash? Kam shpresë të paktën të domethënë me këtë që the. Prit një sekond. Njerëzit besojnë më tepër gridën që se marrin vesh sa fevzion. Po normal. Pse? Ke bindi? Është gjenetike apo mund bëjmë diçka me ushqime me për flokët? Të paktën të parandalojmë rëndjen, domethënë. Merren aminoacide të ndryshme? Merren aminoacide shtes? Aminoacide, një akceptor hidrogeni, NAD+. Ku gjenden tonë çfarë bime? Të fatkesisht i gjenë si produkte organike të suplementeve dhe të kërkosh do pak deri diku një informacion detajuar sepse ka shumë por duhet marrësh informacion. Problemi është që e mora një të tillë, kam marrë një të tillë shumë të mirë nga Britania, me të drejtën para disa vitesh dhe efekti anësor i 10-ti ishte heqje barku. Unë me të drejtën i kam gënjur atë, s'kam vajt 3 ditë në punë, i thosha që jo pa ande. Tipo, efekti 10 ansor. Tipo kujdesesh për flokët ndërkohë tualet, e kuptoj. E. Si përfundim të dolën flokë apo jo? Faleminderit edhe Luciano, gjithë mirat. Besoj do vish prapë. Patjetër. Patjetër. Koleg, faleminderit që nuk heshte as sot, domethënë. Po jo më pse? Po mbajti vetëm 10 minuta. Do të flasim për ato që si thash unë, tha Luciano dhe kundër. Për musicalin e famshëm. Më të vështirë. Më të vështirë, patjetër. Musical? Po, musical. Jesus Christ Superstar. Këtu duhet flas apo duhet hesh? Duhet flasësh. Jam grinç këto ditë, ëh? Vetëm pas pak.